Din brama të nderuar miq, mirë se keni ardhur në këtë të martë të bukur në emisionin tashmë të ndërkombëtarizuar Fake Off, drejtuar me mjeshtëri të mërkurave, sigurisht, po sot është e martë dhe unë nuk durova dot, vetëm se në ditët e mia janë sjarriqet më të mëdha. Ta gëzojmë festën e Republikës të nderuar bashkëqytetar. Çfarë? Më mirë bëhati nesër, tash më lejo. Në rregull, dakord, po çfarë festë Republikës? Shpallër. 11 janari. 11 janar të 26-të. 26-të. Meru me vogësira. Kjo është. Gëzuar, gëzuar. Ja, gazimi madhe shokë, na edhe partia popullore socialiste u bë Shqipëria. Gëzoni madhe i vogër, sot e në adhe, prote drita fishek zjarë, shvërthyen tek ne. Libri pushka dhe kazmën, në dorase shorëshojmë, Republikën popullore socialiste më Këndoj qik vetë të refrenin Libri Libri në pushka A ti ku thashun, a ti ku flok Libri në pushka dhe kazmen Në dora se lësho lëshojme Republikën popullore Socialiste mbrojme Se s'por dhe po këndove e shloj Ja se qiu Ja i na qiu O, dhe që vdikje për gjumë Pa kush pa pjetë Qërë ju? Da shumë një kjo përshnesin e këtë mbrëmje, ndonë ndijet paka shumë lodhja, atmosfera, kjo kemi prijetuar në ore, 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 por gjithësësine, pa tjetër e vim të ndajmë të emision me ju, interkomptarizuar, kjo tha... Telefonim të sma apet, telefon. Kam që një zënë, vla, kam që në punë të mija. Qërë? Do t'ja blogari ty. Edhe të mora ty në telefon në 2-3, nuk më hape. Isha në mledhje me të madhin, unë. Mledhje me të madhin? Për qa, për kongresin me të rinjtë e kongresin e madhë, Për këto? Po. Dhe do të dish për mua? Po, për ty. Pa mbaruar ju mirë, doli a beri, qar ishit mbledhur, akro. Qa thua? Pse more vesh t'i ku isha unë? Po, qa thua, urdo. Gjefri. Po, rita shikori. E di qa kemi bërë, po, nuk më shpëton. Gjefri. Nuk më shpëton. Do të flasu, se do t'i tregoj. Mondi, këto mos e registro. E di qa u ka bërë lulli, e. Ej. E di si ishin të gjithë antarët apo jo? Dollën të tërë agoni që keni bërë. Po se dija që ishte ka që tëri më buri dhe. E, mirë. E di shë unë e flakë tha Berishën si një leckë tha. Si një leckë. E do dhe me kroni. Bledhjen? Nga e bëtë. Qaj një Amerikanët, mos e këzoj e të. Shio. Kose i bënd të atentatën, ta kishte si një mbështetje kuptonë në popullë dhe në parti. Do me thënë i njohu si njeri mirë, si njeri butë, si njeri kështu, si njeri ashtu, që të hetë dërën një qafë, që të bërkështu. Kishtë nevojme me qëllu. Për këtë gjithë se ndryshe me qëllu, këtu. Po mund, duke, kjo është një qështje, para se sa të bisedojme është mirë të skarët. Se nuk fletë hapët si tha shoku Shevket Peqë. Duaja partijës hapët, kështu. Po qartë të themë në shoku e verë, qartë të themë. Që jam armik, unë e di... Edhe sigur të këtë qënë një dekret, e ka bërë kupton prezidiumi, e ka dhëmë qeveria. Do në dojti që ke bënë me këtë dekret? Kë ke vrarë, e kë ke prerë? Unë... E qaj e këtë mledhe bërës politikët e në rëshës në zirë muete? Që dënoj Mehmet Shon dhe Katri Azbion? Êshtë djeshme e me që këni bërë ju? Se kështë është mledhe a... Ose... Një armik do është palnim ne. Sa ndërë t'ju? 7 antarët kërësis. Ju që një pashpirë të fatë. Pasta i paralemruam edhe një duzin tjetër. I paralemruam ata. Tash Luli do t'i falim, qa do bëjmë? Në asë një mënyrë, tha. Mori Berisha në telefon. Mori. E grërë. E mene grërë. I thuj Lulit mba dorë. Ba dorën, e ka zënë dorën, tash nuk kam që ati bëjë. Kështë zënë? Kështë zënë dorën, vetëm firmos të ore. Dere në tretë në gjithë vend ka firmosë. Dekret. Prijashtohet.
Në orën 3 të mëngjesit, kryesia miratoi përjashtimin e Sali Berishës nga PD, së bashku me Flamur Nokën, Edmond Spahun, Albana Vokshin dhe 5 antarë të tjerë të Komisionit të Rithemelimit. 19 antarë të tjerë të Komisionit të Rithemelimit janë pezulluar. Pastaj në mëngjes, mezi kemi ngrënë një makarona me frutadeti. Të tre mëngjes? Të tre ditë më para, që kishin kërgjëri? A, që kishin, sa i ngrohë. Shko, Gjefri, sulmi atyre ndaj nesh ishte vrastar. Ata doni kokë njeriu më Gjefri. E, arë Gjefri. Po, lere, po. Pasau i natosa me këto reagimet, kish dalë ky... Kush? Ky Tit Vasili. O, Titi. Le, fali bukur. Po, ri... Qo bukur fali? Krasimi më për kjo është. Pisi kjo krasim të Titit të? E? Seriozisht? Përjashtimi i Berisht apo nga PD-ja Vasili, Laraskat përjashtojnë Shqiponja. Oj, thë nga Shqiponjë Berishtës kjo. Shqiponjë 78 vjeçare. Kurse e vla, po që për të ngullur fjallën në Gozhd. Në Gozhd! Êshtë ajo që i që Gozhd më gëllet vërima? A, vla, kjo ka lezet. E po ironizuan, jo po kryeministri shkon për domate, e, shkon për patate. Pa. Do shkoj, mëse është burë shtëpie, burë familje, ka fëmi për të ushqyë. E po do merit me këta të opozitën. U dhe që do maj kokë dhe do qaj për opozitën? Në djallë vafshin! Tha a i. Jo, ja, që tha në djallë. Pa i thënë që pa, ja dëgjoj. Kjo është për të qarë edhe për të qeshur, po unë nuk mund të qaj gjithkohës për gjendjen realisht dramatike ku është opozita dhe kështu që edhe ndonjëherë edhe mund të qeshim. Nuk jemi këtu në asnjë proces kacafyti për interesa vetjake, siç janë të dyja kufomat e Partisë Demokratike që kanë marrë peng fakt të gjithë demokratët duke u kacafytur me njëri tjetrin. Ajo që është pak po e sigurt është që Partia Socialiste është në funksion të zgjidhjes problemeve të njerëzve të vendit, ndërkohë që Partia Demokratike është në funksion të zgjidhjes probleme të pazgjidhshme të dy individëve. Njëri kufom politike me seli, tjetëri ku fëmë politike pas seli. Njëri i mbyllur në selin blu, tjetëri i kyqur listën e zez. Se qa do duhet ty që fletë për ata, la nëse kuptoj? Po edi, po shiko, zdi thalët e njërë. Po qenë të letë lejnë, karvani i shkonë nga mbrasa. I vazhdojnë, për para, si shkonë nga mbrasa. Për para, po, për para, edi, për para. Për para, më dështojnë gjithë. Për para, për para. E po thua e mirë pra, se e the për para. Avokat, ora juaj, kënaqësi të kam në studio. Pa, bukuroshe! Pa, pa! E njarjeve të fundit të lutem? A që ditë shme bukuria jote është befasuse. Falim dhe. Tani, si pas informacionet të mija, nga Departamenti Amerikani Shtetet, një jam lidhë. Ka informacionet, dhe kjo pëse, Berisha, do të vazhdoj për sëri, do arrestohet, do arrestohet, do dhëri. Pse nuk është arrestuar, që thatë që është? A! Pasu të gjitha, në për të mërë, atë rruga, në atë rrugër, të arrestohet, eko e, eko, eko Berisha, e ngarkoj komarën, ngarkoj mushkat, eko Berisha, ta dhe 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 dhe, pa dhe me të. U ka përkraja Saliu, u shë pranon Saliu në Shqipërirë, Saliu në kemi shpëtuar nëse do ta kishën, do ta kishën hellë në detë në 98. Shqipëria do shpëtoj njëre mirë nga kjo flamë, është flamë kjo. Që një epidemi, por shumë shpejt të eliminohet. Është nën grata në Amerikë, zonjë, ne do prishemi me Amerikën për një katundar. A jeni vetë, si jeni vetë. Qofë se Saliu vazhdo në kështu të arrestohet. Nuk diskutohet. Avokat, kënaqësi që të kisha në studio. Dara! Falem deri. Dara! Kam një këmë shkri dy pole të PD-s. Se një shkolle shkriu aji Luli. Po. E shkriu polin e këtyre Luli. Baroj, këta. Këta e kanë shkriri që me kuvendin polin e Luli. Meti. Ta e pa pole. Që nësi kanë pole? Tani, kërë është kryetar pa pole. Po, është vetë. Luli. Dërgova sonin unë. O, oh, që ke berë, eh? Dëgjoj sonin, dëgjoj sonin. Basha e përjashtoj përfundimisht Sali Berishën nga PD-ja.
Do më thënë, a i nuk e një më polin e Saliut, por a Saliu nuk e një më polin e Lulit. Tani pyetja është kjo për qytetarë, çfarë do ndodhi me polet e Partisë Demokratike? Apo Luli do të mbes një kryetar pa pole? Po, si pas asaj nuk ka. Nuk ka pole fare? Jo, jo, o, pa pole bashkë. Po pa pole? Po, po. Pa pole punon? Pa bën, jo pa për. Pa bën? He. A, jo pa për? He. Le me ngellë shumë mërë është. Si, pa pole? Pa kur që hiqë. Po pa pole s'bo, si ju më bo mërkujt? Po, pësa, a u ka hikun, më punë të shijë, jo. Edhe me pole njësot? Absolutisht, gjithë bashkë të bashkëpallë, me i lirë, me salë, me gjithë darkë shkenë halë atë i nalë të tonë. Asë bashkë, asë njësë në bëna vetëm, shpatë të tonë të nëri. Po, atë jetë tjetër më. Qëfar do të bëhet me pole të Partisë Demokratike? Qëta të përplodhën të dy, kokë, kokë, e ikim për leshë, të dy. Për klasi, e? E. Asë njëri asë tjetër nuk njojnë pole të njëri tjetër? Po, dalë një tretë e struktetit me i madhë. Kur për shumë, keni një emër juve? Po, jenë, po kam më trinë të dorë përde, unë ka trinë përde të dorë. Edhe bashkë njëri është? Mi i ri, po e së rritur me Berishën, e se pa mundur me. E së rritur me Berishën, e? I cikë autobuz i këtë edhe 100%. Basha, mos është kryetar pa pole? Apo ka pole? Ka pole. Ka, ha? Ka. Sa pole ka? Se të ashtë i Berishën se ka më pole? Jo. Atere sa pole i bitë këtë? Një pole. Berisha boni punë e vetë, boni që boni mirë, keqë, Berisha s'duhet tjetë ma në enën partijë s'duhet tjetë. S'duhet tjetë, për mendimin ti, s'duhet tjetë. Ja. Po tani Basha ngellë pa pole fare? Basha është, nuk është puna se kur tha e në Amerika që nuk është lider, a i Eduard Sedan me ndjova një intervjistë këtu, nuk është lider, po ka qeni zopu nga Berisha, se Berisha e bon kretë dhe tirës ato, e në Berisha sot i qetë larat pa larat, du t'i qetë ma para, jo sot. Por, do të thomë që fajë, unë e gjuj fajë në kresor. Nuk e t'i qalë loj teme është. Basha përjeshtonë përfundimisht Berishën nga Partia Demokratike. Berisha nuk e një polin e Bashës, Basha nuk e një polin e Berishës. Pa. Mos nësha Basha të shingirë kryetar pa pole fare? Po, është e vërtet. Pa pole fare? Po, shumë e vërtet. Ose punon pa pole? Po, ajo është variante e ti, më vla. Është variante e ti që ka i bo shumë gjona, ka shumë dinak, është shumë i zhuar. Është dinak, e? Është dinak e të i zhuar. Saliu, zdo që është me sitë në sajtë, dhe të pensionë, vla, 65 vjeqë, duhet të alësh. Duhet të alë, e? Duhet të alë, 2-3 miqë duhet të alë, se edhe për shnje ka e sarën vetë, do të api, ka dhëmi shokë, bëj mua betet nëjshme. Kuza i lene të cipër parë, i një të cipër parë, la. Si të mund të quni një të shi, të mund mësik në Anglitire, ose mësik në Evropë, rikëtu në Shqipëri. Pa, unë e vetëm një versjen kam. Klasa politike shqiptare është klasa me degraduar që ka klubi të kësar. Ashtu, ha? Ka marrë fund. Pijel e partijës punës, si majta, si djetëta. Të njëta skenare që i ka përdojnë në Rojja, përdojnë edhe kam e njeri tjetër. Po mirë falë, Basha, është kryetar me pole apo pa pole? Basha gjithë s'ka mund tjetë për kryetarës është. Së është kryetar? Berisha gjithë s'ka mund tjetë për kryetarës është. Së është, e? Këta kanë godit një tjetër, kanë përkra një tjetër, në kanë marrë fund të dy. Sa ti gjetë i Rama nga Pësëja, i kënë Saliu nga Pëtëja? Ashtu? Hajtë, pa, që vitove ti? Ja, po të alej këta. Po, a ka pole, Basha si kryetar? Po, ka ndodhër? Një lulusht, trim, një lulusht. Një lulusht. Nuk e pyto njëra, kështë e brek me veta, s'kishtë? E, kuptava. A, që fort është taj? Kole fare me sonin ti, kur... Si të prekur mu duke në këta. Kuve të i gjenë o sonin këta njërës? Kërkoju tamponin, o... Si kërkoju tamponin? Mu të bëja aty rapid test, shpejt. E, pap, aty me fjallë. U, leqe, këta nuk janë në... Se janë doganë. Se janë doganë në kufi. Se djetë mi fare kjo në gjitha pikat e kalimit toksor, detar dhe aeror, po do shkosh pra për të përgjigjur nivelit për kërkesës për tamponi, këtë gjitha filialet e Noval Diagnostik hapur, 24 orë, me staf profesional, ku se cili mund të kryej testimet e nevojshme. Përgjigje rapid test për 15 minuta, 15 euro për CR-ja dhe 30 euro e merë certifikatën në dorë, në anglisht dhe në shqipë, certifikuar dhe me kodin e sigurisë QR, QR, për e njohur nga të gjitha autoritetet doganore. Përndaj, kur shkoni, gjithmonë, mos u rrotulloni, mos u mbisni kohë, direkt tek Noval Diagnostik, është zgjedhja dhe zgjidhja më e mirë. Faleminderit Noval Diagnostik që mbështet Fake Off. Faleminderit. Ondi, shkëputem sa të sqaroj një me... Edhe, që the ti?
dashur miq, kudo që ndodheni, që mos thoni se nuk na njoftuat. Në datën 17 janar, pikërisht, në ditën e vdekjes së heroit tonë kombëtar Skënder Beu, zgjodhi ditën të bëj një vizitë. Zgjodhi ai, jo. Kush e zgjodh? Ja than këta. Ja than këta. Sepse Skënder Beu edhe i vdekur ka datë në Turqi, po këtu nuk është nga ata turqë. Jo, jo. Sa ata ishin Osman, mos i nga Troja. Ishin moderuar. Ata ishin Osman. Ta janë tjerë turqë. Ta vjen janë turqë të republikës që krijoi Kemal Atatürk-u, lëvizja John Turke. Qofse ju kujtohet që është në vitin 1908 e ka thënë vetë Jeffrey në histori, kështu që janë të tjerë, pra mos i ngatroni gjërat. Në 17 janar vjen presidenti i Turqisë, vllai ynë i madh, Erdogan, i cili ka vënë dorën në zemër dhe ka investuar në shumë vepra në Shqipëri sidomos për reagimet ndaj tërmetit. Plot. Që nga spitali. Në 17 janar një sesion i ri parlamentit mban fjalën e Erdoganit. Atje në Shqipëri për inaugurimin e apartamenteve në Laç. E meriton, ë? Tani aty po e kuroset, po bëhet, çfarë nuk po bëhet në Laç. Ne do shkojmë. Jeni protokoll ti. Si? Është ai turku me këtë vajzën shqiptare ata do që martuan. Ata që martuan. Po, po ti s'ka ashtu fare? Ja. Po shumë mua më ka arftesa. Po mirë tash. Tu e ja, është selektive. Quni në vruzi da shatë me t'jesh në laqë. Ti duhet t'jesh në laqë. Po në kam fejt kofi. Po do t'a bëj vetë ato ditë vetë, pa marë mësë më mungo. Si? Do t'a bëj vetë fejt kofi, vetë mësë më mungo. Jo, mirë, d'akord. Ore, si nga kështë ku nga vëmëndjaneve, që erdi a i kryetari bashkisë Prishtinës, Iriu, i dha Chelsea, Rama, për parim Rama. Rama, ha? Rama i... Arkitekta i vinde nga Londra, Flori. Çortuat. A Londra, në Londra në Prishtinë, do ta bëj Prishtinën si Tiranën. A, shu. A, si si do bëjmë? Prishtinën si Tiranën. A. E që kanë që bënë në Nepal. Së të përqenë Tiranën? E po varë që cilë në pjesë të Tiranën. A ti që ka ndërtuar Rama, se 4 vjetë Luli fjeti. Nuk bërë gjë Luli. Jo, e bërë. Më thua një vepër i ka bërë Luli? Jo, jo, ashtë. Kurse Rama ka bërë plot, edhe ky tigri Tiranës. E prit. Sa punon kjo more Gjefri? Si i tha ndi shëmbullin tim? Ha? Ndi shëmbullin tim. Na qërësin tha dhe këtë hapur shdo port. Jo, jo. Pa, dhe jo, jo, jo. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme sot që mi pres në bashkinë e Tiranës. Mikun tim, vllain tim, kryetarin e komunës Prishtinës, të mikun tim për parim Ramën. Vërtet edhe vllain dhe miku im si kur je kryetar komune, kam përshtypjen që e ke mësuar shumë shpejt se shiu nuk pret, përmbytyet nuk presin, bora nuk pret, pra qyteti funksionon 24/7, 365 ditë. Ne kemi një traditë në këtë qytet për ata që i konsiderojmë miq special, njerëz që i konsiderojmë të shtëpisë, edhe siç bën me çdo vla apo motor që e ke të familjes, gjithmonë ja jep një çelës dhe thon dera është gjithmonë hapur dhe nëse nuk jam këtu, je si në shpitale. Duhet të adhuroj këtë çelës të qytetit Tiranës me shenjë një dere të hapur, një dashuri të madhe dhe një bashkëpunimi që na pret. Është një sfidë jashtëzakonshme, por dhe një mundësi jashtëzakonshme. Kjo është shtëpia jote, ky është çelësi yt dhe ti je vllai. Faleminderit shumë, faleminderit, është me vërtet kënaqësi, ndihem shumë emocionuar sot me këtë gjestuin, faleminderit shumë. Kryer vepër. Po se, po ke këtë çështje një vlla kaluar vllajt. Edhe mik, po më mos e gjatë. Po vlla dhe mik. Edhe Bregovici. Ë. Ti këngëtarit. Se ato vllaj kemi. Vllaj kemi dot. Jo, më çesin. Po normal, çfarë? Këngëtar i talentuar, të kënaqë me zërin e tij, vllaj kaluar vllajt. Ky duar borsh ky tjetri, ë? Kush tha më? I dha gjë kë? Ë, Jeffrey. Solli plis mor, budall. Është një plis. Plis. Është kjo reprezentimi ndoshta i kulturës së traditës tonë, vlerave tona të kulturës së traditës, të cilat janë të reprezentuar në mënyrë ndoshta moderne, kontemporane, se si ne mundemi me shfrytëzu vlerat tona të kulturës së traditës. Me në aspektin ekonomik që me zhvillu edhe tutje që ta tregojmë atë identitetin shqiptar gjithë botës. Super. Si ajo e kaluara tradita mund të shëndrojë në që ardhme edhe më të ndryshme. Shkon edhe me kjo, pak një souvenir. Po, kjo mundet, kjo është të tek edhe plis, po ta është ideja që kjo mundet me ubo ashtu edhe si life, ashtu i kemi edhe si life feature. Super.
E kuptoj, Gjefri. Vendos lampën, fjalë përdoret si abazhur. Qyla? Po, po, se, shko si ishtë në formë ajo. Po, ai nuk e di ky i komunës së Prishtinës, që në atë formë që është, në fjalë është edhe se... Moj, që po ta të dojtë lama, da, e unë betet këshu. Ku të vete mendja, që përse e ka që i likë... Pse? Po mbushet ajo. Si mbushet? Ari, ari. Aja, aja, të ta që mbushet, ajo. Po qa? Po, se ky tha që se ky simbolik nuk ka plisin. Tigri Tiranës, ka uturakun. Se e thot, edhe po... Je, o, ullë, mbushë, o, mos ullë pare. E thot të përdore për lampë, kurse ky mund ta kuptonë. Pa, pa edhe kuvajti për rrëja të palatin e sportit, mërë Gjefri. Ka ca nga ata që luajnë në fushë, ka dhe nga ata që luajnë jashtë sajt, do doja të ftoja një kampion tjetër për të marrë fjallën në nderit, zotë kryetar, ju lutëm. O, shumë falen nderit, kjo është një ëndër që është bërë realitet. Në njërë du të apitskosh vetën dhe të thuash, a është vërtet kjo transformim, a është vërtet kjo... investim kaq cilësor që klubin më prestigjios të Republikës së Shqipërisë më në fund e ka bërë me një shtëpi që është po aq e denjë sa rreshti i kupave dhe i medaljeve. Më në fund mund të themi që po, me sa duket nuk është punë moshe. Nuk është punë eksperiencë. Ta fash. Nuk është punë tarafi. Nuk është punë njofjesh. Është punë zemre. Ba. Dhe kur njëri ka zemrën te vendi i dur, pastaj vendos gjithë mendjen dhe energjinë tek puna e dur, pastaj i mbledh të gjithë njerëzit tek misioni i dur, mund t'ja dali. O Gjefri, kur zemra vendoset në vendin e dur, ti për shembull mund ta kesh zemrën jo në vendin e dur. Po, prandaj. Dhe duhet të bësh transplant. Çmbidhëm mirë gonit, çmbidhëm mirë. Unë në fej kofë jam. E shikon? Ua, po i kja këshu lakë. Gjefri, po ke shikë transplantin e... Një shtetas Amerikan u bëj pari njëri në bot të cilët ju transplantua me sukses zemra e një derit të modifikuar genetikisht. 57-vjeçari David Bennett, i cili vuante nga problemet rënda kardiake, nuk përshtatej për transplantin e një zemre njerëzore. Transplanti konsideroj si shpresa e fundit për të shpëtuar jetën e Bennett dhe nuk dihet ende cilat janë mundësit e afatgjata të mbijetesës. Konstatuam me kënaqësi pasi shkëputëm makinerin se zemra e kafshës po funksiononte aq normalisht sa mund të prisnim. Gjefri, zemër deri. Bërzoll. Ore, ta vendosë zemër aty ku duhet pra. E, ti gjesh vendin. Ua. Po sa i mbi edhe ato? Ti nuk e di se si, ti di si bëhet një pallat. E. Ti di se si ndërtohet një shkollë në të por... Po mirë atë kemi mësuar në shkollë. Që është? Me rëndësishme, Gjefri. Qa kemi thënë? Që është? Do gjithë shkone vjen. Hajde, hajde i madhë. Filo recitimit. Ne tani dim si bëhet një pallat sporti, pallati olimpik apo fariot. Ne dim si bëhet çeshë Skënderbej apo bulevard i ri. Sfida më e madhe është këto 10 cm. Është projekti më i vështirë infrastrukturor. Kur ti shikon njerëz që akoma përshtyn, që shikon njerëz që akoma hedhin letra në rrugë, do thotë që ne kemi shumë për të bërë, për mentalitet. Kemi shumë për të bërë. Ndaj edhe ftesa e vitit ku ne jemi kryeqytet evropian i rinis është kryesisht një ftesë për të ndryshuar këto 10 cm. Gjefri, gjithë betejë është për këto 10 cm. Lërë, atere, nesër do dali lindita. Linditën që nesë. E shpjetje me... Dhe të pjusin njerëzit. E rëndësishme është të kesh këto 10 cm në regullë. Ti i ke 10 cm, ke më shumë apo më pak? Të marrë dhe metër sa me centimetra, vetë. Sa cm ke ti? Ti testoj dhe në rrugë. Ti testoj dhe në rrugë, marrë. Jemi dakord, mundi? Të pjotën njerëzit. Dakord, se i duat centimetrat, se 25 cm i kemi këtu, në fake off. Në 12 e gjusë. Në 12 e gjusë. Ta që si të thëmë, unë 13 e 12, po të kam shok, nuk të ullë do të. Publicitet do, mundi, sa ta së kërë, një gjotë është. Qoni, jepja në qikat të qenit tim, jepja se mos lejë gjatë emisionit. Pa lejë atë që qenit. Po, ti japi diçka se ai ka kohë. Ja, po piju i lejë atë që. Jepi diçka, jepja qenit atë që mos më lejë. Më lejë, më lejë, më lejë, më lejë, më lejë, më lejë, më Po dëzhurë dhe linje poshtë. Dhe lëdy, po nuk e njefë morti. A, të përzotë. Edhe në pse me ndonë se vetëm rasti parë, kjo është që marru në qenë me vete, ke fritë se do lejë qeni. Po lejë në të prishë. Qeni lejë edhe në emision dhe i bëzdreti, më budala. Po, shikoja.
Me më lërë të lasë, unë s'volla, unë falë, Se kjo është një temë e vështirë, e rrallë shumë herë, se edhe kjo qeni i më mërzi këtu për këtë gjuar. Pak të në dimë e herë të zhurë më kësaj rrallë, oke. Se më mirë të apë me humarë, këta. Po... E po i dhja në një gjo. Luboja e dërësit është kontradiktat me shenit. Një sekund, atër përja, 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 fjallën së këndirin, pas këndirin. Edhe qenën të grua, thë. Tani, Mondi, nga se duha përgjigje, nga e lehura, qëfar race është qeni? Të pyrët e një qytetarë. Pyrët e një qytetarë. Aski, si aski u dukë së. Ashtu? Më ka formulu. Më dukë si labrador. Të zgjidhet nesër. Ua, po që mësova një të vërtet, mërë Gjefri. Ky që hypi në majtë të shkallë, ky Merkoqi. E kuptove që ishë si ishe përgjigjur, mo? Jo. Pse hypi majtë shkallë së për të ka jope? Pse ishte atje? Ishte ky më u kapë ky, e thamë pse, po tha, unë hypi majtë shkallë sta sepse ne në shpita kur duham të ndrojmë lampën, që është djegur, hypi më shkallë të ndrojmë lampën. Po. Edhe unë në gjitha tha të ndroja kryetarin, se është djegur. Ja, ja, ja. Përdimi që kam rëkuar atyre që të njapi mandat të arrestin. Për shta? Që pëse më kam thirë në polici, do më dhe mëse, që duhet di njëri unë pak të në profesion në avokat dhe di regullet dhe procedurën. Ata më thanë vetëm do japësh i deklaratet dhe ikësh. Që deklaratet? Deklarat që i e pak ke shkallet, pëse ke hyp ke shkallet. Të cila ishte deklarata juaj? Pun poqin. Do të ndërëm kryetarën si o di kryetarën. Pun poqe. Po, si të ndrojë poqin këtu, duhen shkallë me ndru, edhe ne duhet të ndrojë. Shumë e buë, e po, kunjës i kjo u bera ka që goni. Kunja është shkallë në këtë rast. E, kunjë në formë shkallë, bravo. Po ato kunata që u zumë për një fustan, mërë Gjefri. Se shtur? Ndjeva të kaldo, më në mëngjes, po zje për një fustan. Po se shtur? Po ajo, Gjefri, dhe gje i fustan. Një nga kunata të vitë e fejkof të marri fustan. Kemi ato të fiqës e të anef. Po, meri masën. Kemi një lajmi të le ka të bëjë me të pynë zonja. Në fakt, ishim kunata me njëra tjetër. Dhe janë grindur për qështën e një fustani. Njëra prej kunatës e tjetër se kishte një sebeb. Dhe ajo nuk e kishte këtyrur prej kohësh. Dhe kur e kishte parë, dhe më dhe një të veshur, rastësore, aty ja kërkoj dhe i thaj që ma ke marë dhe nuk ma ke këtyrur. Këtu janë përleshur me njëra tjetër, dhe i sa ka qenë pas shorti... Kur duha përleshur, po që ke kajtën? Janë përleshur, janë grindur me njëra tjetër, po në femrat përgjithisht kur grindur... Janë kapur për flokës? Grigen, po, kapen për flokës edhe në shkundi njëra tjetër me shuplaka e shumë ra. Edhe ai incidenti që dodi me atë gocën, që kishtë nërrua në atë rrugës se ishe qarë gome makines, mori baba në telefon, edhe rëndisht edhe ajo, po baba urdhroj, thaj, më është qarë gome makines. I tha, po pse më merë muaj, tha babaj, nuk merë burin. E mora, tha, po nuk ma hapë. Po rezervë, nuk kej, tha, kam në rezervë, tha, po dhaj nuk ma hapë. Edhe ishte. Nesë. Ha? A ty mori vesh babaj që... Ke gomë. Është momenti, jo. Që është momenti që mbyllim... Ta mbyllim, po. Për sot. Ishte... Mirë mbrama dhe miserët në këtë të mërkur të... Për nesër, më përpojnë. Për ti me mbyllim dhe me mbyllim për nesër, qakë të që... Da shumik... Ishte kënajsi që jeni sot të mërkur... Ishte gjithë qka për të mërë me da shumik, sepse unë nuk kërë... Nesër, mirë, oke, natë në mirë. Natë në mirë, më përpafshim nesër... Nesër,